E tani do na duhet të kthehemi në një temë tjetër, megjithatë jo të ndarë nga politika. Rinia, tendenca për largimet faktike, raporti me politikën dhe reagimi prej tyre. Do doja të dëgjoja nga ju disa arsye pse të rinjtë e sotëm nuk duhet të largohen nga Shqipëria. Kjo ishte pyetja me cilën u duk se një i ri nga Korça zuri në befasi kryeministrin vetëm pak ditë më parë. Nëse do të pristit justifikime, alla politikanësh, mohim ose kundërshti jo. Kryeministri nuk kishte një arsye, nuk e kam një të tillë, tha, pse ti nuk duhet largohesh nga vendi? Ikin, do ikin, janë kthyer dhe do të kthehen. Trendet janë varur gjithmonë nga trendet historike. Kjo ishte eksaktësisht fraza e dalë nga kryeministri atë ditë. Por a mundet Edi Rama të flasi me thjeshtësi për trendjet e ikjes, duke i prezantuar si standard të zakonshëm për lëvizjet e shqiptarëve, kur 62% e të rinjve shqiptar duan të largohen nga Shqipëria, sipas sondazhit të fundit të Gallup. 48% e të rinjve të arsimuar nuk punojnë në profesionin për cilin janë kualifikuar dhe 36% e tyre punojnë në një vend pune i cili kërkon profil më të ulët arsimimi se ai që ata kanë. 86% e konsiderojnë pagën motiv të vetëm ose kryesor të punësimit. Nga ana tjetër, sipas Instat, peshën më të madhe në arsye të largimit nga Shqipëria e zë faktori mundësi punësimi. E diaspora shqiptare ndërkohë është rritur me 2.6% zyrtarisht dhe mosha që kryeson listën e emigracionit është 30 deri në 34 vjeç me 10.4% e rritur. Prandaj pyesim kryeministrin, a mund të flitet për trendet të zakonshme ikjesh e kthimesh në Shqipëri në këto kushte dhe me këto shifra? Më të mirë na e sjellin analizën sot për ditarin sociologu Gëzim Tushi përmes i komunikimit në Skype për të na dhënë panoramën e indikacioneve që na sollen në këtë trend dhe eksperti ekonomist pedagogu Rezart Prifti, i cili tashmë është bashkuar në studion tonë. Mirëmëngjes dhe mirë se vini. Faleminderit, kënaqësi. Do ta nis me zotin Tushi, mirëmëngjes edhe një herë dhe faleminderit për kohën që na dedikuat. Shifrat ishin një rifreskim për memorjet tona, por teksa i lexojmë, natyrisht tingëllojnë alarmante. A ka vend për qetësi zoti Tushi në sytë e një studiuesi të shoqërisë, trendi i ikthjeve faktike, por edhe pretendimet për t'u bashkuar kësaj vale nga rinia shqiptare? Unë mendoj që largimi të rinjve nga Shqipëria është lajmi më i keq i mundshëm që mund të ketë shoqëria shqiptare sot, sepse besoj që në qoftë që do t'i bëjmë një diagnozë të diferencuar të shkaqeve që pse largohen, sepse largimet e sotshme sikurse e kuptoni janë largime kapilare, janë largime individuale, por të pandërprera. Dhe me sa duket panoptikoni i të rinjve të sotshëm shqiptar, një panoptikon europian, lëviz më shpejt se sa i politikanëve të sotshëm dhe të dieshëm. Dhe në një farë mënyrë me sa duket politika nuk ka qenë në gjendje të jetë me të njëjtin shpejtësi, me të njëjtin shpejtësi me të cilin lëviz mendja e të rinjve tanë, të rinjve europian. Vetëm unë duhet ta theksoj që largimi i të rinjve ka jo vetëm pasoja demografike dhe gjykoj që është një nga shkaqet kryesore të plakjes së popullsisë. Nga ana tjetër është e lidhur me papunësinë dhe për fat keq sipas statistikave mosha e re është mosha që disfavorizohet më shumë në çështjet e punësimit për shkak se jo vetëm tregu i punës është relativisht i ngushtë, por ka dhe disa arsye të tjera që kanë të bëjnë me reformat e ngadalta ekonomike. Unë e kuptoj që atraksioni i perëndimit, manjeti i perëndimit është një forcë e madhe tërheqëse edhe për të rinjt. Dhe e kuptoj dhe atë justifikimin e politikanëve qoftë të kryeministrit, por të thënë që sot jetojmë në një shoqëri globale, në një treg të hapur ku njerëzit kanë të drejtë të orientohen në këtë treg të punës sipas aftësive që kanë, sipas mundësive që kanë, të shikojnë më shumë karrierën, suksesin, paran. Dhe kjo është një gjë pozitive dhe unë nuk them që ne duhet t'i penalizojmë ose duhet mendojmë në mënyrë nacionaliste të ngushtë apo me një patriotizëm të vjetër që themi të rinjt mos të ikin se na duhen këtu qoftë dhe pa punë, qoftë dhe pa orientuar në tregun e punës, qoftë dhe me paga që janë minimale apo me një cilësi jete të cënueshme. Unë gjykoj që ka ca arsye ky manjet i perëndimit jo vetëm se është shteti social dhe unë ju garantoj që një nga arsyet që ikin janë arsyet ekonomike dhe ju e theksuat, niveli i pagës, niveli i papunësisë, niveli i mirëqenies, por nuk është vetëm kjo. Se tani kanë filluar të ikin dhe ata që kanë nivel mirëqenie dhe kjo kërkon një diagnozë akoma më të thellë të shkaqeve që pse po largohen të rinjt nga Shqipëria. Ta largohen jo për sasinë, se mund të gjejnë edhe këtu një lloj pune, por cilësia e jetës, dhe kjo është kryesore, që duhet kuptuar. Shqiptarët e kanë kapërcyer fazën konsumistike të vlerësimit të jetës, fazën e gjykimit materialist të jetës. Ata kanë kërkesa të tjera, kërkojnë cilësi të lartë të arsimit, kërkojnë shërbime shëndetësore akoma më të mira.
kërkojnë shërbime sociale të personalizuara dhe cilësisht akoma më të larta. Natyrisht politika gjithmonë ka premtuar, por ka mbetur tek premtimet dhe në një farë mënyrë përgjegjësia pluskuse e papërcaktuar e politikave në këtë vend në 30 vjet dhe një nga arsyet që po ikin të rinj, po e theksoj atëre, ndoshta nga më kryesor, është pikërisht ky tranzicion i zgjatur, i bezditshëm, i paparashikueshëm. Nuk mund të është jashtë çdo manuali teorik, jashtë çdo përcaktimi që akoma të themi po ja se tranzicioni 3 dekada nuk ka mundësi. E të rinjt me sa duket nuk janë as të lajthitur, as nuk janë qenie racionale që marrin valixhet dhe ikin. Ne duhet ta pranojmë që ka disa reformat e ngadalta që janë aplikuar në këtë vend, qoftë në tregun e punës, qoftë në cilësinë e shërbimeve, qoftë në nivelet e arsimit. Po marr vetëm një fakt, ju theksuat aty që një pjesë e madhe e atyre që kanë mbaruar shkollën e lartë, që janë me arsim të lartë, nuk gjejnë punë. Është shqetësuese sepse reformat e arsimit në Shqipëri nuk kanë qenë kurrë kompatibile me tregun e punës. Po, domethënë kurrikulat dhe diversifikimi i universiteteve është bërë nga një në mënyrë arbitrare. Domethënë ne po prodhojmë një proletariat të diplomuarve të cilët janë në mënyrë jashtë tregut kërkesave të tregut punës. Unë nuk jam kundër akademizmit, nuk jam kundër, universitetet janë përgatisin elitat dhe elitat intelektuale, jo vetëm për çështjen e tregut punës. Por kriza që kemi sot kërkon një lidhje më të fortë midis universiteteve dhe tregut të punës. Po ju jap vetëm një shembull. Këtu në Shqipëri është një nga degët që quhet Fastiti, ka qenë në Universitetin Aleksandër Mojsiu të Durrësit, të cilën e ka financuar Banka Kombëtare Tregtare. Dhe të gjithë studentët që mbarojnë Fastitin në nivelin bachelor dhe pastaj master punësojnë pothuajse 100%. Pra kemi nevojë ta rishikojmë këtë çështje, të rishikojmë kurrikulat e universiteteve tona, të përputhim ato me tregun e punës. Po marrim çështjen tjetër që ka të bëjë me nivelin e shëndetësisë. Pandemia, e cila është një shkak tjetër që do t'i japi një shtys, një impuls më të fortë largimit të rinjve nga Shqipëria, dëshmoj shumë gjëra, jo vetëm tek ne, që reformat shëndetësore gjithashtu kanë qenë me stakato, kanë qenë invalide, kanë qenë jo të konsoliduara dhe njerëzit në një farë mënyrë ata që kishin mundësi po largohen ikin jashtë shtetit për të kuruar dhe kjo nuk flet se Zoti Tushi, aq më tepër kur flasim për raportin kualitet-kuantitet që rinia shqiptare me sa duket ka filluar të kthejë në një faktor pretendues, aq më me pesh bëhen këto trende ikje. Dua t'ja jap për pak minuta fjalën zotit Prici që e kam në studio, është pedagog dhe ekspert ekonomie, e besoj e sheh nga të dyja këndet edhe ftoht situatën. Mendja e të rinjve ec para mendjes së politikanëve dhe reformave të avashta, na tha zoti Tushi, megjithatë ju keni komunikim të drejtë për drejtë me të rinjt. A turbulloheni kur e dëgjoni shifrat që u sollan në vëmendje? Jo, nuk turbullohen fare, sepse ishte kronik e pritshme, kronik e paralajmëruar kjo punë. Dhe mua nuk më shqetëson as plakja e shoqërisë shqiptare, por më shqetëson një statistikë tjetër që po ti bashkosh pjesën e emigrimit të madh masiv të rinjve dhe pjesën e statistikave të 2 viteve të fundit që ka rënë dhe niveli lindshmërisë për të kompensuar gjithë të humbje, mua më shqetëson mungesa e aftësisë potenciale për të rigjeneruar shoqërinë tonë. Sepse kjo e bën më dramatike këtë, dhe ne duhet bashkojmë pikat. Zakonisht intelektualët i po flisë zotëria, bashkojmë pikat dhe japin një analizë dhe sintetizojnë në fund të ditës. Nataliteti ulur edhe intelektual të ikur. Nuk jemi kundër akademikëve, tha zoti Tushi, megjithatë do të ishte mirë që të prodhonin elita intelektuale të cilat do të kontribuonin në vend e jo do të ktheheshim laborator për vendet evropiane. Elitat intelektuale nuk i ka Shqipëria, edhe ato pak që kanë mbetur dhe ato pak që janë futur në folet e tyre dhe po shikojnë hesapin e tyre sepse është bërë pa jetueshme situata në një Shqipëri të pretenduar për intelektual, e kupton? Dhe në këtë sens e kam fjalën që unë firmos të thuaj se çdo ditë, 1-2 ditë paktën një letër rekomandimi për studentët që ikin jashtë. Dhe u them me dëshirën dhe vullnetin për të plot për të ikur. Do thotë inkurajoni? Absolutisht po. Sepse unë nuk e duroj dot që shumë prej tyre të kthehen me idealizmin që u ktheva unë dhe të djegin jetën këtu për të vazhduar për të marrë budalliqe kot. Një sistem mashtrues, mungesë meritokracie, se nuk është çështje sociale dhe ekonomike, është mungesë meritokracie më. Është një mungesë e përgjithshme e sistemit që si tha zotëria që disa vendet e punës nuk janë kualifikuar për ato vende pune, dhe kjo është e vërtetë. Sepse ka një sistem të gjithë që funksionon së prapthi. Dhe me keq akomash, nuk të dëgjon njeri këtu kur u thua.
Dhe në këtë sens unë dua sepse janë dy skenaret. Unë jam njeri i orientuar me rezultatet. Skenari i parë është që ky i riu do iki dhe do gjej jetën e mirë atje. Prapë më mirë për të, më mirë për familjen që ka këtu. Sepse do ndikojë 1% që të bëj më mirë për familjen që ka këtu, qoftë financiarisht, qoftë nga ana intelektuale, do t'i mësoj me vlerë të ndryshme. Atëherë në këtë skenar duket se është i ndërgjegjshëm dhe kryeministri që dha të ditat përgjigje ndaj atij të riu, që unë e citova jo pa qëllim. Kam përshtypjen se është i ndërgjegjshëm fare kryeministri, sepse ato i bën për të muse fushatë dhe kazakon ato. Skenari i dytë është që ai do iki ose ajo do iki dhe do kthehet pasi të mbarojë shkollën ose pasi të ketë bërë një eksperiencë aty intershive të gjitha dhe do vi këtu duke kuptuar, siç mendoj se e kuptova unë, se po të isha edukuar të nuk do ta kisha kuptuar, si funksionon shkolla, si funksionon meritokracia, si funksionon puna, çfarë është të bësh vërtet punën, çfarë është që është natyrën, çfarë është të mos të përdhunosh natyrën, çfarë është familja. Sepse bota i ka 5-6 principe bazë dhe ti je i lirë për të vendosur vetë. Po në këtë skenar të dytë, ky ri i cili vjen këtu me idealet e veta, me vlerat e shtuara gjatë kohës së studimeve, arrin të sjelli, arrin të komportojë ato me shoqërinë shqiptare, apo së fundmi detyrohet të përshtatet me këtë realitet? Tu është ajo që zotëria duhet ta di më mirë si term që quhet shoku kulturor, që e pësova unë vitin e parë që era këtu e pësohet në çdo kulturë që ti vete kryesisht. Dhe sikur vajta në vendet e Evropës, sikur vajta në Amerikë ti e ke për herë të shokun kulturor. Sa zgjat varet sa i zoti e ti nga ana kognitive. Dhe do jetë edhe këtu. Çështja është që këta të rinj që do kthehen, nëse do mbarojnë shkollën, do kenë një eksperiencë pune për të dhënë vlerë të shtuar në ekonominë dhe në shoqërinë tonë dhe në qytetarinë tonë që po mungon, si do të përgjigjet shteti jon për ti përfituar. Ai që është bërë banalisht, që ka 4 dekada që aplikohet në botë, brain gaini. Një provoi qeveria Berisha, fakt prirte së vërtet si funksionoi, se ishte një valë parë mirë intelektualesh, të gjithë ata që u kthyen thuaj se gati 80% ikën prap, sepse pan që këtu ishte kuthret qameti. Një kthim i përkohshëm i turit, prandaj po ju pyes, ambientohen, rikthehen apo ikin sërish? Jo, kryesisht ikin, sepse njerëz të tillë e shikojnë botën si një fshat ose një qytet të madh. Nuk e kanë atë problemin o ku do iki, ku do vete, o ku do gjej punë, o ku s'do gjej punë. Dhe e kanë më të kollajshme për të orientuar në tregun global, sepse i kanë pasur eksperiencat e tilla. Ndaj dhe sugjerimi im është që rinia për të harxojë një brez të tërë kot këtu, është më mirë të iki, po të ketë mundësitë, se sot janë mundësitë më të mira që mund të ketë. Për bursa, për të drejta studimi, siç kam ikur unë e shumë tjerë, dhe nuk ka shumë kosto siç pretendohet, se familjet shqiptare mendojnë se ka shumë kosto. Sot është mundësia më e mirë për të gjetur bursa sepse i ke me bollë gjithandej. Dhe thjesht është mungesë informacioni. Pra më mirë të ikësh, të marrësh një sistem arsimor që ja vlen të të nderon, ty të bën njeri, që edhe po u ktheve familjen tënde do ta bësh më mirë, edhe po u ktheve do bësh vendin tënd më mirë, lagjen, qytetin e gjitha kështu me radhë më mirë. Rikthej zotin Tushi në komunikim përmes linjës së drejtë për drejtë, besoj e kemi aty. Zoti Tushi, e dëgjuat pedagogun Prifti. Është një pedagog i cili vjen nga auditoret, ka komunikim çdo ditë me nxënësit dhe thotë, ndoshta është më mirë t'i lëm të ikin. Nuk e njoh personalisht, por kështu mediatikisht e njoh, njihemi me fjalë. Unë jam dakord me arsyetimin që një pjesë të rinjve që ikin kanë ato etapat e tyre, sikurse është pakënaqësia nga realiteti, ikja nga kjo pakënaqësi, shkojnë në realitetet të tjera, janë vështirësitë e integrimit, vështirësitë e kompatibilitetit me realitetin, ajo përshtatshmëria kulturore, arsimore me tregun e punës atje, ka prej atyre që zhgënjen dhe një pjesë prej tyre rikthehen. Ky është cikli i emigrantit, i atij që largohet dhe rikthehet. Çështja është, dhe jam dakord me zotin Prifti, që ata që rikthehen këtu dhe që kanë probleme me integrimin kulturor apo profesional me tregun e punës në perëndim, kthehen këtu me shpresë se do gjejnë një realitet të ndryshuar ku mund të përshtaten këtu. Drama është që vinë këtu dhe gjejnë të njëjtin realitet. Gjejnë papunësi në ato nivele, gjejnë një administratë nepotike, politike, akoma me gjithë përpjekjet që janë bërë me kodin e administratës, me statusin e punësit civil, për të krijuar një sistem merite, një sistem vlerash etj. Përsëri kjo është akoma e pastabilizuar dhe në një farë mënyrë administrata akoma nuk është bërë shpirti i shtetit tonë. Ne administratën akoma e kemi si rezervat që e përdorim her pas here për qëllime të caktuara politike. Kështu që unë mendoj që është e domosdoshme që ne nuk jam dakord me një gjë tjetër që domethënë të ikin, unë mendoj që ky është popullimi, të ikin, shiko, këto po flitet sot në botë, flitet për popullsi lundruese, njerëz që lundrojnë për nomadizëm, ikin, shkojnë atje ku përshtaten etj. Unë e them gjithmonë, njeriu është vështirë të vdes atje ku ka lindur në kohën e sotshme. Është vështirë shumë. Edhe këtu në Shqipëri po vdesim në të njëjtin vend ku kemi lindur, ikim nga Vlora vim në Tiranë, nga Gramsci shkojnë në Shkodër etj. Janë të natyrshme në kohën e sotshme në shoqëri të hapur. Kështu që të rinjtë kanë këtë drejtë, por unë mendoj që ne kemi nevojë
të ndryshojmë rrethanat që nxisin impulsin e largimit, se ky është largim mekanik. Mirë, unë e kuptoj pedagogun që ai që ikën se ka sukses në karrierën e tij ose ka një projekt personal që do ta realizojë në perëndim, ai tiki, se do të shkojë të bëhet shkencëtar, do bëhet njëri i shquar, ka synimet e veta. Megjithatë, zoti Tushi, pyetja që besoj është arsyeshme të ngrem të gjithë sot, pavarësisht se nga cili profil vim, është a mund të dorëzohemi edhe të jemi kaq të lirshëm kur e pranojmë se ikjen janë një trend edhe ne jemi të dorëzuar para këtij fenomeni. Pra, a mund ta pranojmë kaq lehtësisht apo secili prej nesh duhet japë një lloj impulsi, një lloj kontributi në mënyrën e të ndryshuarit të këtyre hapave që kryesisht i kanë në dorë politika apo jo? Unë mendoj, unë e theksoj gjithmonë rolin që kanë njerëzit me mend, strategjistët e një fushë të caktuar. Ne këtu politikat tona për emigracionin dhe të rinjve janë politika përgjithsisht empirike, politika të bëra në selim, lidhen 3-4 veta atje dhe thonë që sikur ta bëjmë kështu, mendoj kështu, të themi ca teza kështu, çfarë do themi për emigracionin. Nuk ecet më me improvizime momentale. Duhen njerëz të dijes, njerëz të fushës që të përcaktojnë në mënyrë precize çfarë duhet bërë për ta demotivuar në një farë mënyrë jo mekanikisht largimin e të rinjve nga ky vend. Çfarë do të bëjmë për t'i absorbuar ata në mënyrë produktive në këtë vend? Çfarë do bëjmë për të rritur pagën, sepse imagjinoni sa po foli pak përpara kryeministri dhe konsideroi sukses shumë të madh rritjen e pagës minimale nga 260.000 lekë të vjetra në 300.000. Sigurisht ky është një hap, po është një hap shumë i ngadalë dhe me këto ritme kaq të ngadalta ju garantoj që nuk presin më të rinj. Nëse paga minimale do jetë në nivele të tilla, nëse minimumi jetik nuk do të ndryshojë, atëherë do të thotë të rinj nuk do durojnë dhe do mos i do largojnë dhe s'ka forcë si të Edhe shifrat janë tregues për këtë, duket se nuk i gëlltisin më justifikime, zoti Prifti. Në realitet çfarë duhet bërë? Ju e provuat disi rrugën e politikës ose më saktë doni të jepni kontributin juaj në këtë drejtim? A shihni rrugë zgjidhje, cilat do duhet ishin reformat që marrin jetë edhe i mbajmë këta të rinj ose aq më mirë i rikthejmë ata që kanë ikur? Para se të ja më kujtove diçka të bukur se kam vënë re që u thonë dalin politikanë dhe u thonë për herë të rinjve që duhet të rinin në vendin tuaj, të sakrifikonin në vendin tuaj, se po nuk e bëti sakrificën. E kupton, këta që nuk kanë bërë ndonjëherë sakrificë u thon këtyre të sakrifikonin jetën e tyre. Po edhe unë dua t'ju jap një shifër. Sondazhi për cilin po flisja thotë se 65% e të rinjve nuk kanë absolutisht besim tek politika edhe liderët politik në Shqipëri, që është një tregues besoj me shumë peshë në këtë diskutim. Sapo më dhe një pikë tjetër analize kreative. Dhe domethënë, të gjithë njerëzit që nuk kanë sakrifikuar ndonjëherë u kërkojnë këtyre të sakrifikohen ndonjëherë. Është si punë e Priftit, bëj si them unë, mos bëj si bëj unë, dakord? Dhe kështu pak a shumë ka ikur ky 30 vjeçar këtu. Për të dalë te pjesa e politikës tani, unë nuk e provoj, unë jam duke e provuar, se është proces i gjitha, dhe unë nuk jam natyrë që dorëzojmë kryesisht, por çfarë do të bëja unë? Këtu duhen dy gjëra kryesore. Një rregull, pra meritokraci, dhe 2 sistem arsimor, pra edukimi. Në momenti që ne jemi në pikën më të keqe të gjithë sistemit ton arsimor. Dhe mua nuk më vjen keq ta them të fare. Sepse që të bëhet më mirë duhet të bëhet shumë më keq thonë amerikanët kur ishan. Dhe ne duhet të bëjmë akoma më keq që të kuptojmë se duhet të bëhemi më mirë. Dhe në këtë pikë është e gjitha për të bërë nga fillimi. Dhe nuk është si tha zotëria, nuk është më çështje ligjesh apo reformash, apo është çështje që këtu duhen 5-6 njerëz që kanë ide, që janë jo thjesht profesionistë, ka dalë në termi madh ky profesionist, por duhen të jenë pak psikopatër nga mendja, që të hynë një reforme në arsim, një reforme aty, po të marrin ca kosto. Ndoshta na duhen vizionar, larg pamës, njerëz që përballojnë kostot. Vizionar. Pra, të marrin ja 2-3 iniciativa, 2-3 alternativa, që kjo duhet shronjosur një herë mirë gjithë kjo kalbësirë, dakord? Dhe të japim drejtim arsimit, drejtësisë, ku dëgjon çka ka nga mbrapa. Mos më intereson gjithë tjetër se edukimit të shqiptarëve. Sepse e vlerësoj plagën më të madhe që ka Shqipëria sot është kriza kulturore me edukimin, mungesë ekstreme e edukimit. Në qoftë se ne do kishim edukimin, do ishin të tjera gjërat më të mira. Këto janë reformat së brendshme. Ndërkohë kur flasim për diasporën ose mundësinë e rikthimit të trurit, po shija për kuriozitet, ne kemi një ministri diaspore, ju e keni në dieni këtë informacion, megjithatë aktiviteti nuk ja dim. Po shija marrëveshjet ose tentativat që ka bërë për ta parafruar diasporën në Shqipëri ose për ta përfaqësuar atë, ishin vetëm 2 kanale. Kanalizimi i remitancave edhe pozicionimi më i mirë i tyre në shoqëri që unë nuk i kuptoj se është e njëjta gjë. Të dyja mendësi komuniste. Ignoranca financiare e këtyre zotrive është që ti do kanalizosh remitancat. Ti nuk i kanalizon atë remitancat zotrisë sepse remitancat janë pjesë e tregut. Tregu është si puna e ujit. Ujin hidhen çdo do të nxjerrë, do marrë formën e
tenxheres ose enës në cilën ti e Kisha idenë se ju do të më qartësoni në këtë drejtim, sepse unë kur flas për diasporën nuk e paralelizoj gjithë botën me remitancat që ata sjellin. Po, s'mund të kanalizosh me remitancat, është koncept që nuk ekziston. Çfarë do të thënë kanalizim ekziston? E para, dyta, çfarë do të thënë që ti pozicionosh? Nuk i pozicionon ti. Ti është si puna e reklamave që bën Shqipëria në turizëm. Ke vënë në 20 vjet e fundit ne kemi paguar qimet e kokës të edhe ekonomistë, CNN, ku diqun çfarë kemi paguar me ato reklamat dhe për herë kemi pasur reklamat më bastarde të mundshme. Të njëjta gjë, sepse nga mungesa e ekspertizës ti thua perla. Nuk të vjen ajo lloj diaspore në Shqipëri sepse ti i thua 2-3 gjëra kot. Po të vjen si diaspora, si truri që ka ikur Shqipërisë në gjithë botën, të vjen siç janë për principet e investitorëve të huaj. Trajtoj si investitor të huaj. Kur do vinë këtu? Kur ti të kesh rregull, kur ti të kesh ligj, kur ti të kesh meritokraci, kur mamaja ati që është në Shqipëri, ati që punon në hedge fund në Amerikë, të mos i thot, të keqen mami, këtu është masakër. Po i tha, tani mua më lind aty shumë pyetja se si po i trajtojmë investitorët e huaj, ne që ti trajtojmë si soi dhe diasporën shqiptare. Si barbar. Pra, këtu duhet të hymne. Te investitorët e huaj janë njësoj si diaspora jonë. Dhe ai mobiliteti që tha zotëria më përpara, që ndodh në gjithë botë, mobiliteti si është mobiliteti talentit quhet sot, se nuk quhet në botë, se ne kemi burime njerëzore akoma, në botë quhet mobilitet talenti. Sepse presupon që burimet njerëzore sot të mos jenë më thjesht mekanik, po të jenë të talentuar me aftësitë e tyre të tjera, të mos detajojmë. Dhe ti duhet të krijosh çfarë? Kushtet më të mira që të vinë ty. Pse të mos ikin në Shqipëri, po të ikin në Maltezi, pse të mos ikin në Maltezi, po në Serbi, pse atje po në Luksemburg? Sepse ka kushtet më të mira që do të thotë trajtohet më mirë financiarisht, socialisht, shëndetërisht, mendërisht, respektohet si individ njerëzor, nuk e ndalon policia dhe prezumon këtu ne jetojmë në një vend që policia ty të prezumon për herë fajtore, ke vënë? Ndalon dokumentat gjop, po pritëm një qetëso. A priori flasim për paqe. A priori pra ne jemi të gjithë fajtorë. Rikthej zotin Tushi edhe një herë në komunikim. Zoti Tushi, ne po flisim për një kredibilitet të munguar nga ana e të rinjve në adresë të politikës shqiptare dhe me të drejtë duke parë retrospektivën, por edhe të tashmen që nuk duket premtuese, duke parë shifrat e ikjeve. Si mund ta trajtojë një studiues i shoqërisë të raportin ose relatën e mosbesimit mes politikës edhe rinisë? Nga politika shohim një lloj injorimi këtyre shifrave ose një lloj pranimi liberal i këtij realiteti. Si mund të rregullohet kjo marrëdhënie, cilat janë zgjidhjet drejt rikuperimit të saj? Unë mendoj që kontradikta më masive, më e thellë, më ekzistenciale që ekziston sot në Shqipëri është raporti midis pritmënive që kanë të rinë për një shpejtësi tjetër të zhvillimit të vendit tonë dhe një lloj inercie, një ngërçi, një ritmi shumë të ulët të zhvillimeve nga ana politike, e cila është bërë e vjetër, është bërë klasike, është mezi ndryshon. Edhe po të vini re dhe politikanët kur artikulojnë, po s'është fjala për 2-3 kokra që edhe të paktën janë në gjendje të artikulojnë. Po pjesa më e madhe, ku diun, atyre që janë deputet që duhet bëjnë ligje për transformimin e këtij vendi, dëshmojnë kanë mangësi kulturore dhe janë kulturalisht pa orientuar për veten e tyre. Dhe në një farë mënyrë të rinë presin prej tyre. Kjo është një kontradikt që duhet zgjidhur. Dhe në një farë mënyrë është një revolucion që duhet ndodhi ajo që thuhet revolucioni i elitave në politikë, për të cilin kam dyshime që dhe kësaj radhe nuk se do ndodh ndonjë revolucion, sepse sikur po shikoj ata që përpiqen të artikulojnë, të zgjidhin e të rrjedhin, nuk mendoj se kanë ndonjë mendim, nuk mendoj se janë ata që thash pak përpara strategjistët apo siç e tha kolegu që do kemi dera për ta zhvilluar këtë vend. E keqja më e madhe është që kjo kontradikt po na kthehet në kostot për rinin dhe në një farë mënyrë ne vazhdojmë të jemi një vend i shpejtësive të dyta. Ju e dini, Europa është një kontinent që ka dy shpejtësi. Shpejtësitë e Europës kontinentale, të vendeve të përparuara, të Britanisë, Francës, Gjermanisë etj etj, dhe ne vendet ballkanike që jemi treni ynë është i shpejtësisë së vogël. Ndërkaq kemi të rinj të tanë që duhet të ecin me shpejtësinë europiane, nuk presin më trenin që lëviz me ritëm kaq të ngadalt. Dhe kjo po konvertohet pastaj në privje orientaliste. Dhe duket sikur kemi një rini nga njerë, duket sikur zhvanitoze, një rini që ri klubeve, një rini që nuk ka në një sens perspektiv, ka një ambicje të fashitur, nuk ka një projekt personal që duhet të realizoj vetë dhe të luftoj për të. Është një gjendje me të vërtet shumë serioze. Prandaj thash kërkojnë diagnoza të sakta, të bëhen të sakta për të gjetur ku janë plagët e këtij fenomeni. Zoti Tushi, nëse flasim për iniciativat që vinë nga politika, duket se janë të ndërgjegjshëm për diagnozën në cilën është vendi, sidomos në raportin diskriminues me të rinjt, edhe kanë përdorur kësaj radhe, sidomos tani që jemi në prag fushate. Ju e keni parë, pothuajse të gjitha subjektet politike, sidomos e reja që ka dalë në horizont, ka përdor kartën e të rinjve. Ne jemi të rinjt, partia jonë është të rinjve, të rinjt do ta sjellin ndryshimin. Pra, disi kur u nevojitet për ta inkurajuar përdorimin social dhe politik të tyre,
ata e përdorin këtë kartë, por a e zbatojnë në praktik edhe se si do duhet komportohen është pyetja ime. Kam dyshime se mund jenë këto prognoza, këto parashikime mund të jenë të besueshme në sytë e rinisë, po flas tek të rinj. Mund të ketë njerëz që mund i pranojnë për qëllime të caktuara elektorale apo sigurisht e dini këtu karakteri binar i politikës në këto ditë do jetë i jashtëzakonshëm, bla bla këtej bla bla andej dhe në një farë mënyrë kjo krijon një marramendje konceptuale tek njerëzit, po tek të rinj nuk e krijon dot këtë gjë. Shikoni, tronditja dhe mosbesimi i të rinjve ndaj politikës është shumë i thellë. Dhe unë jam i bindur që politikanët nuk e kanë skanerin e nevojshëm për ta kuptuar thellësinë e këtij skepticizmi rinor ndaj tyre, ndaj aftësive të tyre për ta ndryshuar këtë vend. Dhe kjo krizë është thelbësore, po e them edhe një herë, është ekzistenciale. Ata janë përgjegjës nëse rinia do vazhdojë të largohet nga ky vend. Ata janë përgjegjës nëse ky vend do vazhdojë të plaket. Dhe këtu nuk është fjala për butafori patriotike, po është fjala për çështje thelbësore që kanë të bëjnë me vendin tonë, me ekzistencën e vendit tonë, me zhvillim për ta bërë të vend të jetueshëm. Sintagma e frikshme që qarkullon tek të rinj që ky është vend që nuk jetohet, që e theksoi dhe kolegu që parë me të drejtë, pra duhet të ikur nga ky vend. Kjo unë nuk arrit ta kuptoj, kjo është reale, nuk është e vërtetë. Po çfarë duhet të bëjmë? Po kjo është dramatike, kjo është e frikshme, që 62% ose 65% u dhan dy shifra e të rinjve, e kanë mendjen, e kanë valixhet gati për të ikur, kjo është një gjë, është një katastrofë. Jo demografike, po është polivalente. Çfarë duhet të bëjmë? Kjo është pyetja që po bëjmë mëngjesin e sotëm, e zoti Prifti thosë se gjithçka duhet nisi nga e para. Zoti Prifti do e pyes gjithashtu nëse politika duket e ndërgjegjësuar për diagnozën që ka rinia ose trendin e pasojat që mund të lënë këto ikje. Shiko, unë nuk mendoj se do vi zgjidhja as nga politika as nga qeveria. Zgjidhja do vi duke bashkuar dy sinteza. E para, siç ka rënë çdo perandori. Unë i referohem gjithmonë historisë perandorive romake, në mënyrën se si u shkërmoqën. Dhe për herë u shkërmoqën nga sëmundja e tyre e brendshme. Nuk ka pas ndonjë armik që ka hedhur ndaj perandor romak. Për herë nga degenerimi i brendshëm dhe nga mufatja dhe nga dehja me pushtetin dhe me ekstremizmin e pushtetit, ka rënë sistemi. Megjithatë, kësaj radha ju duket se rinia po e ndëshkon politikën apo rinia ndihet e dorëzuar edhe kështu pasisht zgjedh të largohet nga vendi? Dhe zgjidhja që është të bëhet një individ më i fortë në Shqipëri. Pra një i ri më i fortë, më i edukuar, më i arsimuar, duke parë punën e vet dhe hallin e vet, është më potencial për ty në politikë më vonë sepse ka këllçe më të forta. Dhe ne do ta dallojmë kësaj radhe në qoftë se unë jam në dilemat të madh intelektual me shumë kolegë të mi, që pjesa më e madhe më thonë që është detyrim të votosh sot, ndërsa një pjesë e tyre thonë nuk duhet votosh. Unë jam i teorisë që në gjendjen që është Shqipëria, vota nuk është më përgjegjësi qytetare. Po siç thoshin në kohën e komunizmit është plumbi kundër armikut. Dhe jo vota, po mos vota, them unë. Domethënë, në qoftë se rinia sot, sepse edhe ato për partitë e reja që përmendet ti, dakord, nuk gënjehen sot rinë sepse është çështje fryme. Unë mund ta them këtë nga eksperjenca. Dhe çdo gjë është kur ti je i vërtet dhe e ke frymën, njerëzit të besojnë dhe të bashkojnë idealit tënd. Edhe ti nuk përjashton as të rinj. As të rinj, pra, sepse po sillen si të vjetër, sepse unë i provova, pavarësisht se nuk mund të flas më me detaje për arsye që unë mbetem qytetar deri në fund. Dakor, nuk vi nga shkolla e vjetër që të hap barkun tani. Por ideja është e tillë që njerëzit të rinj sidomos dhe shqiptarët do t'i ndëshkojnë më shumë me mosvotim sesa me votim. Imagjinoni një spektakël në zgjedhje që të votojnë 10% e shqiptarëve dhe ta fitojnë me 10% cila do parti. Ta hani dynjan me 10%. Po sa të legjitimuar janë do jenë këta? Ky niveli më i ulët i politikës. A besoni se kjo klasë politike duke parë edhe nga e kaluara do tjetë shqetësuar për nivelin e pjesëmarrjes? Ju e dini që këtë diskutime kishim edhe në zgjedhjet e fundit. Megjithatë u legjitimua gjithçka dhe këta njerëz kanë në krye të vendit edhe sot. Do të jetë për arsye sepse ajo ishte kontekst tjetër nga një budallik që bëri opozita dhe kësaj radhe as të huajt nuk do kenë fytyrë e cip të plasur që u kanë mbetur për të justifikuar këtë lloj badërdie. Në qoftë se shqiptarët nuk do të dalin të votojnë, pra të braktisin masivisht, nuk do ketë të huaj në kontinent, si këta që japin çmime e lartë e poshtë për çmime nderi, që të justifikojnë atë mendimin e shqiptarëve si rrallë herë. Të huajt na kanë ofenduar ne duke certifikuar llojso zgjedhjesh si palaçolliqe për ditën për diell që janë bërë, llojsoj njerëzish në për tryeza dhe zgjedhje ose më saktë reforma elektorale që nuk ka mban ujë pilapi për të bërë. Dhe kësaj radhe do ishte vetëm mënyrë që shqiptarët të thoshin jo as kësaj radhe. Megjithatë ju detyrimisht më çoni sërish në politikë t'ju pyes, të huajt na e kanë fajin? Absolutisht jo. Jo. Ta kam thënë edhe pas takimit me ambasadorën që e vetmja mënyrë që ne t'japim drejtim sa është të bëhemi më të fortë. A ju kujtuat atë frazën e ambasadorës që disi e përshtatët ju gomarin e nxjerr nga balta e Zotit? Dhe politikanët tanë
nuk janë të fortë, janë të shantazhueshëm, janë të korruptuar dhe ja bëjnë punën më të thjeshtë çdo lloj ambasade huaj, duke i thënë për njëri tjetrin se ku ka vjedhur tjetri. Pra, nuk na e kanë Dakor? fajin. Megjithatë, Ne kur flasim për jemi këtë fabulën e gomarit, ju e morët të fortë. përsipër, megjithatë në një moment u dorëzuat. Sot çfarë bën s'jam Rezat dorëzuar Prishti, më akoma. thatë që po provoni sërish. Ku? Unë thjesht dua të ri idealeve dhe ideve të mia. Si? Duhet idealeve dhe ideve të mia. Unë besoj te individi fort, edhe herë, besoj te qytetaria, besoj te një individ me kulturë dhe i arsimuar dhe ëndra ime është reformimi i sistemit edukimit në Shqipëri. Për sa kohë do kem frym, do ta provoj deri në fund me çfarë do lloj gjëje. Se për mua nuk është çështje partie, nuk është çështje Rezat partie. Prishti një kandidaturë, si do e provoni, si do vi kontributi juaj nëse po më thoni se nuk jeni dorëzuar nga politika? Jo, jam duke menduar të gjitha skenaret. Jam duke menduar të gjitha skenaret, po. Është proces, nuk unë jam akoma i ri dhe nuk e kam asnjë lloj as pengese as nxitimi. Nëse është proces, emri juaj është premtues për këto zgjedhje apo është refleksion deri atëherë? Refleksion, është refleksion. Vetëm në rastin e kundërt që një faktor mund ta ndryshoj. Në rastin se unë do bëhem prind, atëherë unë do vendos të ikë. E vetëm gjë që mund të ma ndryshoj mendjen. Për sa kohë do jem vetëm me kokën time, do luftoj deri për ta realizuar çfarë do lloj gjë. Po s'mund të marr më qaf edhe atëherë do duhet presim për refleksionin tuaj deri në momentin e regjistrimit? Besoj se po. Unë ju falenderoj që ishit këtu dhe zotin Tushi, cilën besoj vazhdoj ta kem në komunikim të drejt për drejt duke na zgjuar e falenderojmë për analizën e këtij mëngjesi. Faleminderit edhe një herë. Faleminderit juve, Rezat, mirupafshim. Të mira.